Ivanka Trump, vajza e presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump, ka mbyllur sot vizitën e saj 48 orëshe në vendin ton. Ajo ka ndarë në rrjetet sociale pamje nga zvërneci dhe bregdeti i Vlorës. Në videot e publikuara shfaqet natyra e jugut të Shqipërisë me detin, gjelbrimin dhe qetësinë karakteristike të zonës, ndërsa në sfond dëgohet kënga shqiptare Lulebor. Ivanka Trump qëndroi për 2 ditë në Vlorë dhe gjatë kësaj vizite zhvilloi takime me kryeministrin Edi Rama, si në Vlorë ashtu edhe mbrëmjen e dieshme në ambientet e kryeministrisë në Tiranë. Ata u panë fillimisht në zonën e ujit të ftohtë, ku konsumuan një kafe dhe më pas darkuan në një restorant në Orikum, së bashku me delegacionin prej 60 arkitektësh që e shoqëronte. Edhe këtë herë vizita e saj lidhet me projektin për zhvillimin e ishullit të Sazanit dhe zonës së Zvërnecit. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj ka depozituar një padi në gjykatën administrative të shkallës së parë Tiranë, ndaj institucionit të presidentit të Republikës dhe prokurorit posaçëm Olz Dado. Në padi kërkohet shpallja e pavlefshmërisë absolute të dekretit të vitit 2008 për emërimin e Olz Dado si prokuror. Sipas Veliajt, në momentin e dekretimit Dado nuk plotësonte kriteret ligjore, pasi ishte noter dhe nuk kishte kryer shkollën e magjistraturës, kushti detyrueshëm nga ligji. Veliaj kërkon gjithashtu që Këshilli i Lartë i Prokurorisë të vendosë për përfundimin e menjëhershëm të statusit të magjistratit të Olz Dados. Në padi theksohet se të gjitha veprimet penale ndaj tij mbështeten mbi një emërim të konsideruar të paligjshëm me pasoja serioze institucionale dhe personale. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka dhënë detaje për protestën e opozitës që do të mbahet ditën e nesërme. Berisha deklaroi se pas ditën e asaj dite opozita do të tregojë forcën dhe kreativitetin e saj, duke shtuar se kryeministri Edi Rama sipas tij do të largohet nga kryeministria. Berisha u shpreh se Rama ndodhet në një rreth të kuq ndërkombëtar dhe se fundi i pushtetit të tij do të vijë nga opozita dhe qytetarët. Ai mohoi kategorikisht se ka deklaruar ndonjëherë që Rama do të merret nga SBA si Maduro, duke e cilësuar këtë si propagandë të ulët. Sipas Berishës, Ramën nuk e rrëzon as Amerika dhe as drejtësia, por vetëm opozita dhe qytetarët shqiptar. 2 vëllezër shqiptar, Blerim dhe Besmir Buçi, përkatësisht 41 dhe 32 vjeç, janë arrestuar nga policia greke si autor të shpërthimit në diskotekën JKO në Athinë më 7 tetor 2025. Ata kishin precedent penal dhe ishin nën hetim për krime të tjera, ndërsa një person tjetër është arrestuar për sigurimin e automjetit të përdorur në ngjarje. Sipas autoriteteve greke, Besmir Buçi aktivizoi pajisjen shpërthyese pranë klubit, ndërsa Blerimi e ndihmoi të largohej me automjet. Ndërkohë ky i fundit ishte siguruar nga një bashkëpunëtor grek 44 vjeç. Gjatë arrestimeve u sekuestruan thik palosuse, 8 telefona, pajisje telekomandimi, veshje dhe automjeti i përdorur. Njëri nga vëllezërit pranoi se ishte paguar 5.000 euro për të vendosur bombën si mesazh paralajmërues ndaj pronarit të diskotekës që kishte refuzuar shantazhin. Një 45 vjeçar i shpallur në kërkim ndërkombëtar është arrestuar në Lezhë në kuadër të operacionit policor të koduar Aksi. Në pranga ka rënë Arditi Sufi, i kërkuar nga autoritetet spanjolle për vjedhje me armë kryer në kuadër të një grupi të strukturuar kriminal. Arrestimi u krye rreth rrotullimi i Shëngjinit, ku i Sufi u kap teksa lëvizte me një automjet tip Benz. Sipas policisë, ndaj tij autoritetet gjyqësore në Spanjë kanë caktuar në vitin 2025 masën e sigurisë arrest me burg me qëllim ekstradimin. Nga verifikimet rezultoi gjithashtu se 45 vjeçari drejtonte mjetin me një leje drejtimi të dyshuar të falsifikuar. Si prova materiale u sekuestruan automjeti dhe dokumenti, ndërsa materialet i kaluan prokurorisë së Lezhës për veprime të mëtejshme. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić deklaroi në Davos se Këshilli i Paqes po e ndan edhe më shumë Europën. Sipas tij, shumë vende të Bashkimit Evropian ose nuk marrin pjesë në këtë nismë ose ende nuk janë shprehur zyrtarisht. Vučić tha se nuk është e qartë se çfarë roli do të ketë ky këshill dhe nëse mund të funksionojë si një strukturë paralele me Kombet e Bashkuara. Ai theksoi se vende si Franca, Gjermania dhe Italia nuk po marrin pjesë, ndërsa Kina ka bërë të ditur vetëm se ka marrë një ftesë. Nga 60 vende të ftuara, disa aleat kryesor të SBA-ve kanë refuzuar të bashkohen projektit. Ndërkohë në ceremoninë e Davosit morën pjesë disa lider botror, kryesisht nga vende jashtë Bashkimit Evropian. Presidenti amerikan Donald Trump e ka cilësuar si të jashtëzakonshme vizitën e tij në Forumin Ekonomik Botror në Davos, në Zvicër. Teksa po kthehej drejt Washingtonit, Trump reagoi në rrjetin e tij social Truth Social, ku theksoi se gjatë kësaj vizite arriti 2 objektiv madhor. Sipas tij është hedhur baza për marrëveshjen mbi Groenlandën, të cilën e konsideroi shumë të rëndësishme për SBA-t, si edhe krijimi i Bordit të Paqes, një nismë që sipas Trumpit bota nuk e ka parë kurrë më parë. Ai shtoi se nën presidencën e tij po ndodhin shumë zhvillime pozitive dhe se këto iniciativa janë dëshmi e drejtimit të ri që po merr politika amerikane në arenën ndërkombëtare.
Komentet e presidentit amerikan Donald Trump për praninë e trupave të NATO-s në Afganistan kanë shkaktuar zemrim të madh në Britaninë e Madhe. Ai pretendoi se aleatët qëndruan pak larg vijave të frontit, duke thënë se SHBA-t nuk kishin nevojë për ta. Deklaratat u dënuan nga deputet dhe veteran britanik, të cilët theksuan se 457 ushtar britanik humbën jetën në Afganistan dhe se komentet e Trumpit janë pasakta dhe fyese. Deputeti laburist Calvin Bailey e quajti pretendimin e Trump pa lidhje me realitetin e shërbimit në terren. Kritika erdhën gjithashtu nga deputet konservator, udhëheqës të komiteteve dhe ish ushtar, duke vënë në dukje se komentet fyejnë sakrificën e forcave britanike dhe familjeve të vrarëve. Mbretëria e Bashkuar ka pasur numrin e dytë më të lartë të vdekjeve ushtarake në konflikt, pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kremlini ka përshëndetur takimin mes presidentit rus Vladimir Putin dhe të dërguarit amerikan Steve Witkoff, duke e cilësuar atë të dobishëm në çdo aspekt. Moska ka konfirmuar se në Emiratet e Bashkuara Arabe do të mbahet takimi i parë trepalësh Rusi-SHBA-Ukrainë mbi çështjet e sigurisë. Sipas këshilltarit diplomatik Yuri Ushakov, takimi do të zhvillohet në Abu Dhabi, ndërsa delegacioni rus do të drejtohet nga generali Igor Kostikov. Ushakov theksoi se SHBA-t kanë kontribuar shumë në përgatitjen e këtij takimi dhe shpreson rezultate konkrete për përfundimin e konfliktit. Ai shtoi se Rusia është e interesuar për një zgjidhje politike dhe diplomatike, por deri atëherë do të vazhdojë ndjekjen e objektivëve të saj ushtarak. Gjithashtu, sot pritet edhe një takim mbi çështjet ekonomike mes Witkoff dhe Kirill Dmitriev. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kina kanë arritur një marrëveshje për shitjen e degës amerikane të TikTok, një konsorcium i investitorësh kryesisht amerikan të udhëhequr nga Oracle dhe Silver Lake. Marrëveshja pritet të finalizohet këtë javë, ndërsa ByteDance do të mbajë vetëm 20% të aksioneve. Sipas marrëveshjes, Oracle, Silver Lake dhe MGZ nga Emiratet e Bashkuara Arabe do të zotrojnë nga 15% secila, ndërsa investitorë të tjerë përfshin fondet njohura amerikane dhe zyrën familjare të Michael Dell. Ndërmarrja e re e përbashkët do të ketë përgjegjësi për sigurinë e dhënave dhe moderimin e përmbajtjes. TikTok përdoret nga rreth 170 milion amerikanë dhe ishte aplikacioni më i shkarkuar në SHBA në vitet 2021-2022. Marrëveshja vjen pas presionit ligjor për shitjen e platformës edhe një urdhri ekzekutiv të presidentit Trump që vendosi operacionet e TikTok në SHBA nën kontroll amerikan. Ndeshja mes Malmos dhe Crvena Zvezdës e zhvilluar në Suedi u shoqërua me incidente jashtë fushës së lojës. Një ditë para takimit në rrugët e qytetit pati përplasje fizike mes tifozëve vendas dhe atyre serb të ardhur për të mbështetur ekipin e tyre. Sipas policisë suedeze, konflikti nuk ishte i shkallës së lartë, por 7 tifozë të Crvena Zvezdës do të deportohen drejt Serbisë. Autoritetet rritën ndjeshëm praninë e policisë në qytet dhe në aeroport, ku u kryen kontrolle të posaçme ndaj tifozëve serb. Policia theksoi se fal ndërhyrjes së shpejtë u shmangën incidente më të rënda. Ndeshja u zhvillua normalisht në mbrëmje dhe përfundoi me fitoren 0-1 të Crvena Zvezdës. Konflikti mes Wanda Nara dhe Mauro Icardi vijon me tension të lartë. Së fundmi, showgirli argjentinas lëshoi sinjale për rifillim kontakti me ish-bashkëshortin, duke publikuar foto nga viti 2016 dhe duke deklaruar: "Do të jemi gjithmonë një familje." Ajo shtoi në një emision se kur mund të flasin ndodhin si me Max. Reagimi i Icardit ishte i menjëhershëm dhe i ashpër. Sulmuesi i Galatasarayt mohoi gjithçka, duke e quajtur Wandan person mitoman dhe duke denoncuar akuzat rreme për dhunë, përjashtim nga shtëpia dhe ndalim për të parë vajzat për 6 muaj. Ai akuzoi ish-bashkëshorten për manipulim psikologjik dhe dëm ekonomik, duke pretenduar se i ka marrë 7 milion euro. Përfundimi i tij ishte i prerë: "Në jetën time është vetëm nëna e vajzave të mia, kur më pjesë e familjes sime."